Lab, te kjo pjesë isha ndalë sepse ka njerëz të cilët, pavarësisht përjetimeve që kanë, ende shohin shumë zi atë fundin. Cila është këshilla jote, përveç që psikologut kanë ndihmu, që ju kështë thonë njerëzve, krejt atyre që për na shohin, për mja dalë? Ajo krejt që ka mujë me përthuku në këtë mesel, besimit e Zote. Besimit e Zote, edhe kur që jem dalë duke u lutë për ato që i kam sot. Dhe me thonë, gjithçka që kam sot, t'jo njës prej shëndetit deri tek senet të cilat sot më shihni në ekran, është për shkak nështë lutjeve të mia të sinqerta. Edhe kur si më nalë duke u lut, edhe vazhdoj me botën njëjtën gjë. Disa njerëzve Zoti ja ngushton zemrën, edhe disa të tjerëve ja bën mal. Kështu që unë ndoshta jam pak njëni prej tyne që Zoti madh më ka dhënë shumë. Më ka dhënë shumë që kur të shkoj me fjetë, ja i qetë edhe jam shumë i lumtur. Po besoj lutja, për besë është lutja që gjithmonë e bëj.